Kreu Demokrat Lulzim Basha gjatë një takimi me biznese dhe qytetarë në Kurbin është shprehur se përpara e pret një sfidë e madhe dhe se ka nevojë për ndihmën e tyre për të fituar zgjedhjet parlamentare. Kreu i Partisë Demokratike ka vjuar takimet edhe këtë herë në qytetin e Laçit. Në takimet të papunë dhe bizneset të dëmtuara në Laç, Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po gremis ekonominë e vendit. Sot kemi vetëm fjalën. Nesër ti je sigurt se do bëjmë shumë gjëra. Por sot kemi fjalën, kemi zërin për ta ngritë edhe për të bashkuar, për të kërkuar drejtat tuaja. Kjo që po kërkojmë nuk është lëmosh, por ju është drejta juaj. Gjatë takimit Kreu Demokrat ka hedhur akuzën ndaj kryeministrit për të cilin thotë se po e çon vendin në gremin, pasi sipas tij u jep lek oligarkëve. Mas 25 prillit, kemi zgjidhje tjera. Deri me 25 prill ju duhet ushqeni. Dum zdum ne, qelsat i ka akoma ky, përgjegjësit i ka ky. Me gjitha të po ju them, ne kemi sot fjallën. Në fjallën po e përdorim për të propozu zgjidhje që të ndimojnë ju. Së po e përdorim vetëm për denoncu dhe për të ngrejt gishtin, po dhe për të propozu zgjidhje që të ndimojnë ju. Por dhe ju duhet ngrejt një zërin, dhe tjeni sigur që edhe mund, edhe Beharin, edhe Partinë Demokratike dhe opozitën do ta keni në krah. Se është kriminal që ju t'ju lejnë pa bukë, t'ju lejnë pa asnjë qindak në xhep dhe ditë për ditë japin miliona euro për një grusht oligarkësh.